Përjetova tash 2 javë vërtet shumë vështirë në Kosovë. Mes zëvendës kryeministër zonja Emilia, kuptova se ata kanë 63 vota, edhe nuk e konsideroj se është votat e do më thonë, votat cili kam me vendos. E dytë, po, e dytë me, do më thonë, se cili prej neve është të provu me gjithë vetën, edhe me gjithë timin për bashkëpunim. Unë jam lideri një partie shumë e vogël, do më thonë, në komuna e Boshnjakëve, do më thonë, kam qenë treta me vota, do më thonë, Zotri Kurti ka bo timin prej dy deputet boshnjak cili janë ma e fuqishëm se unë. Qyre, Duda, veç me të thonë, pse je parti e vogël, do me thonë që je parëndësishme. Po të thëmë qështu, jo me të arrit menjen, po na sot publiku i kemi pa 57 vota për Albulena Haxhiun. Nuk i kemi pa 60, mbi 60 që po thuti që të ka thonë Emilia. A bërë me ditë me çfarë matematike Emilia Rexhepi ti ka Jo, llogarit 63? Nuk e di. Qyre, me thënë drejt, une kam shku veç një herë në takim me kryeministrin, dhe në takimin e dytë na kemi qenë bashkë me Emilien edhe me Rasimin, dhe këtu kam marrë propozim për ministër, por masë një mua nuk kam komuniku asnjëherë me kryeministër, edhe krejt informacion cili kam marrë për zëvendës kryeministër, cili në fakt, nëse do më thënë kryeministër nuk fol, po zëvendës kryeministër është, do më thënë, është pozita zyrtare. Edhe jeta unë përjetova tash 2 javë vërtet shumë vështirë në Kosovë. Shumë, shumë vështirë. Qaq ofendim, qaq poshtrim, qaq do më thënë jo mirë kuptim. Une nuk e di shka kam lexu për veten. Edhe tash jam pak, a din, edhe me disponim shumë negativ, edhe jam pak edhe, sepse tash kuptova se na prej deputetëve komunitet, do më thënë në Kosovën, cili është multietnik, nëse kemi një kërkesa pak ma konkrete, une nuk kam lup në sen me ndodhë me njëherë, sepse unë e di se formimi i komunës është proces cili mu me gjatë edhe 4-5 vite. Por që shkuptova prej kryeministrit, do më thënë, është shumë kundër edhe procesit decentralizimi edhe është gati për me ndru ligjin për kufi administrative, edhe tu unë nuk e gjeta vetën, do më thonë se kam kuptu se nuk kam me shku. Masa një unë jam një prej personat cili nuk mundem me qenë a e di. Mirë po, a e din ti, Duda, që duhet edhe shumica e votës dy fisht për mu bo ajo komunë, do më thonë duhet edhe deputetët e listës sërbe. Ti mendon që do t'jetë e mundur me e marrë edhe ato vota? Jeta, votimi në kuvend është faza fundit, edhe nëse nuk shkon, nuk shkon bre, rregull. Ti po don me provu, ti po don qeveria me provu. Po hajde nuk kemi vota, e din nasa ligje nuk kemi pas vota, rregull. Nëse deputet nuk voton, unë nuk mu me po presion për vota, e din. Është vota e lirë.